Një president i profiluar si Amdi Bajrami do të ishte një president i përshtatshëm ashtu siç kërkohet nga ana e BDI-s. Kështu ka deklaruar publicisti Kim Mehmeti gjatë një tryezje të rrumbullakët në temën se çfarë presidenti duhet të Republikës së Maqedonisë, që u zhvillua në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Sipas Mehmetit, një president i tillë është vetëm një humbje kohe dhe asgjë tjetër. Gjithnjë më shumë bindem se Maqedonisë pa ironizuar dhe pa dasht ofendoj, i duhet një president i tipit të Hamdi Bajrami, momentalisht, që nuk i urren as shqiptarët, as maqedonët, që nuk ka dilemat shkojnë dasëm të cili do, që shkon edhe në gjamihyn pa komplekse, edhe në kish, edhe, diçka të tillë, se u kështu e kuptoj atë nevojnë për gjithë ne një president të natyres që do të jetë i pranueshëm për të gjithë. Pastaj, kur shkoj tutje edhe kur bëj analiza se çfarë është kjo që na shtyn që të kërkojmë ne president të tipit të veçantë, do të thoja, atëherë unë lene që propozimi president konsensual në rrethana kur e zgjedhin atë qytetari është me vërtet, atë propozim mund ta bëj vetëm ndonjë politikan me ignorantë mi mesatare, se me qenë me mesatare na i pak përmbahet edhe sot diçka tjetër, ose kandidat që do e përqen dyci parti, kandidat me marveshje me spartis, mirë po kandidat konsensual, ku zgjedh popullit, është ajo absurd, sepse ju do t'ju del kandidatit të zami pavarë, i cili mund t'kaloj në zgjedhje, që do të sot kjo do t'i shbëni zgjedhjet, që s'ka kaluar kandidati konsensual. Për profesorin Lubomir Fërçkovski, president i ardhshëm që do zgjidhe duhet të jetë një njeri me kredibilitet dhe personalitetin e ti, i cili do mundej të funksionoj si president shteti dhe jo si telekomand e partis në pushtet. Po demokratijate e vazhno institucite si a vërshët svojta funkcija dhe në ustavët. Në demokraci është me rëndësi që institucionet të kryejnë funksionin e tyre të dhënë nga kushtetuta, ai duhet të kryej funksionin e jo të refuzojë një gjë të tillë sepse është zgjedhur nga kjo apo ajo parti dhe jep këtë apo atë mbështetje. Varet prej saj, duke të probleme me kryejnë e funksionit, s'ka fuqi për atë. Presidenti i tanishëm nuk ka asnjë problem me këtë sepse ai nuk e kryen funksionin, ai refuzon të jetë personalitet. Detyra e tij është mbrojtja e të drejtave të njeriut, kështu e shohim ne. Sipas Mersim Aksutit, dekani juridikut, zgjedhja e presidentit nuk duhet të jetë më vetëm e 40% të votave, sepse nuk do gëzoj legitimitetin e plot. Por me që ndryshimet kushtetuese nuk mund të bëhen para zgjedhjeve, më e mira do ishte marrëveshja mes partive për kandidatin për president. Zgjidhja më e mirë për momentin do të ishte një president konsenzuar, ose mund të themi edhe me një terminologji që të një president pra një kandidati për bashkët i cili do të gëzonte përshtetjen e shumicës së subjekteve politike në këtë vend, ose me një fjalor që të pak më cak president konsenzuar. Profesoresha Mirjana Malevska tha se presidenti duhet të zgjidhet nga ana e parlamentit dhe këtë gjë e ka dëshmuar edhe praktika e deri tanishme. Кога се бираше председателот Киро Глигоров, праксата што покажа? Дека во моментот кога тој беше избран од страна на парламентот со двотретинско мнозинство, тој уживаше најширока поддршка во земјата и најголем легитимитет. Никој не му го оспоруваше легитимитетот. Кур иште президент Киро Григоров практика, чка тха се на момент кура иште изгледур нга парламенти, ме 2/3 те шумицес ај киште авторитет ме та мат на венд, дhe një легитимитет më të madh dhe kërkush nuk ja mohon të legitimitetin, por përfaqësuesit politik të asaj kohe ishin marrë vesh dhe votuan, i njëjti president kur ishte kandidat partijak i LSDM-s dhe shkoj në zgjedhje me njëherë u mohua nga legitimiteti i ti dhe i ra fuqia dhe forca e ti, shkoj në partinë e pushtetit të asaj kohe që ishte LSDM.